A ka drejt një politikan si Albin Kurti të bëjë Republikën e tretë? Të dalë dhe të thotë që këto probleme të Ahtisarit, të cilat unë i kam. Në qoftë se s'prek për të keq, në ato shka na u ka pru pavarësia. Për tash a i del ma mirë, a i del ma keq, në duhet me pa në fund. Pa, po tash në duhet me presupozu që kam i dal ma keq. A kush me rreziku njohjet? Jo, kush po të me rreziku njohjen në Shtetet Bashkuara? Kush me presupozu? Ky po i merr disa masa, e mori izolimin nga BE-ja, e mori flakareshin nga Shtetet Bashkuara të Amerikës. Kondoliza Rice në letrën e saj që i dërgon Kosovës për njohje e po, shkruan. Po, zonja Hajdari, s'ka folur. Zoti Ahmeti, vetë një fjali të shkurt, masanej çfarë krenarin edhe edhe Zeqirin me i vitin e kaluar. Debati shkon super. I dërguari special i OKB-s. Ju lutem telefononi Zeqirin edhe Shalën, tregojini që jemi në debat. Vitin e kaluar thot, i dërguari special i OKB-ve. Martti Ahtisaari zhvilloi një plan për të ndërtu një Kosovë demokratike dhe shumë etnike. E qartë, Njohjen e Hashmi 2 vjet ka qenë pavarësia e mbikëqyrur. 2 vjet. A mund me garantu? Na nuk e dim, na nuk jemi profet. Profet është Albini. Unë s'jam profet. Unë e thirrna në aktualitetin politiko juridik, në kushtetutën e vendit tem, njohjet po, dhe aleancat që Kosova i ka. Çka ndodh mas 100 vjetëve? Unë ja u lë gjeneratave që vinë, se s'jam profet unë. Edhe një herë i kisha. Është minuta e Do doja t'ju inkurajoj. Më shumë se sa 45 minuta. Vetëm 4 minuta ka folur zonja. Mund ta dëgjojmë një herë? Patjetër. Do doja që ta ftoni një.